Nuse këngëtare senjorën kosovare Shkurte Feza tashmë ka hyrë në radhën e nuseve të estradës. Ajo është shumë e njohur dhe e dashur për publikun tonë. Erza është shumë aktive në rrjetet sociale me postime nga më të ndryshmet, po bëhen kaq muaj nga Dasma dhe ajo ka publikuar fotografinë e saj të preferuar ditën kur i dha fund beqarisë.